Është helikopter ushtarak i rebelve të Jemenit të quajtur Houthi. Ata kanë për mision dalimin e kësaj anije tregtare me mall që kishte mësuar tokat hebreje. Kthimin e lundrueses në detin e kuqe detyruan në tyta të armëve, derisa paralajmëruan çdo transportues tjetër që guxon të niset për në shtetin e Benjamin Netanyahut. Nëse uji dhe ilaçet që nevojiten në rripin e Gazës nuk lejohen të hyjnë, atëherë as anijet që nisen drejt sionisteve nuk do të lejohen. Anijet do të bëhen një objektiv legjitim për forcat tona të armatosura. Rebelët Houthi të mbështetur nga Irani në Jemen kanë rritur aktivitetin e tyre ushtarak në det që kur nisi lufta midis Izraelit dhe Hamasit. Ndaj këtyre zhvillimeve ka reaguar ashpër këshilltari izraelit për siguri kombëtare, i cili u zotua për veprim kundër rebelëve, Houthi, nëse komuniteti ndërkombëtar dështon ta bëjë këtë. Për këtë çështje lideri izraelit Benjamin Netanyahu foli edhe me presidentin e SBA-s Joe Biden dhe me liderët evropian. Pas që paralajmëroi një betejë të re, Izraeli kreu sulmet ajrore edhe ndaj Libanit. Sipas agjencisë kombëtare të lajmeve të këtij shteti, një numër predhash ran midis shtëpive në qytetin Aita al-Shab. Në anën tjetër, mediat izraelite raportuan se ushtria e tyre shtetërore nisi të dielën një val të gjerë sulmësh ndaj objektivave të militantëve libanez Hezbollah.